në aspektin e sigurisë, kur nuk ka qenë një moment më i duhur se tash që të hapet kjo urë aq me famë të madhe, kurse ne po flasim vetëm për një urë. Unë shpresoj që domeni politik e yni dhe diplomatik do të gjej atë koordinimin shumë të thjeshtë, shumë të shpejtë, që kjo urë të hapet, sepse ka edhe shumë ura në Mitrovicë, 200 metra më poshtë në anën lindore është një urë që funksionon, ka qarkullim të automjetëve dhe nuk të pyet kur askush për asgjë. Pastaj nonën perëndimore i ke edhe 5 ura tjera dhe prap nuk të pyet kush asgjë dhe shtrohet pyetja pse mos të hapet kjo urë kur ka qenë simbol i ndarjes dhe tash do të jetë simbol i bashkimit gjithë qytetarëve pa dallim etnie. Në pyetjen e dytë të juaj, se çka thon presidenti i asaj republike që sillet në mënyrë armiqësore kundrej Republikës së Kosovës, sepse ne gjendemi në atë luftën speciale me atë republikë. Përgjigjja më e mirë është përgjigjja e presidentes së Republikës së Kosovës, kur ka thënë se për hapjen e urës pyetën qytetarët e Republikës së Kosovës, që janë shtetas të Kosovës dhe me ta duhet të flitet për hapjen ose mos hapjen e urës dhe asesi ose në asnjë rast dhe në asnjë mënyrë, asnjë kohë, asnjë hapësirë, posaçërisht me fqinjen verior që sillet në mënyrë propagandistike se kur do të hapet, kur nuk do të hapet, kur do të ketë protesta ose kur do të ketë tentim tash destabilizimi, duke pas parasysh që ata që e kanë destabilizuar Republikën e Kosovës, nuk gjenden më në Republikën e Kosovës, janë të kërkuar nga organet e Republikës e Kosovës, janë listën e kuqe të Interpolit dhe kryekrimineli i tyre është i dënuar ose i sankcionuar prej Departamentit Amerikan të Thesarit. Andaj në fund, ura duhet hapet, sepse është për bashkim qytetarve, gjithmonë, si pas mendimit tim, në koordinim me aleatin ton përjetëshëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e ton strategjik nga Bashkimi Evropian. Shumë faleminderit. Ju faleminderit juve.